Tani do të them që situata e rreshjeve të shiut është aktualisht është vazhdon. Nga të dhënat që marrim nga shërbimi nga Institutit Gjeoshkencës. Kjo situatë ka qenë e ditur, e njohur nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, për arsye sepse ne kemi marrim të dhënat nga Institutit Gjeoshkencës, nga platforma që ne kemi Deuetra dhe sistemi Copernicus. Dhe situatën e kishim të pritshme dhe të dijem që do kemi këto rreshje shiu, naturisht në të dhënat të përafërta dhe jo në të dhënat eksakte, se asnjëherë nuk mund të përcaktojmë se sa rreshje shiu do bjerë. Dhe në këto kushte, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile paraprakisht mori masat dhe ka njoftuar të gjitha strukturat, institucionet dhe strukturat e sistemit të mbrojtjes civile, i ka njoftuar për të marrë rritur gatishmërinë e tyre dhe për të marrë masa në pastrimin e pikave kyçe ku mund të kemi që mund të kishim bllokim të kanaleve ose bllokim të përgjithsisht në ato pjesët ku janë urat dhe vendet të tjera të cilat ishin dhe janë të domosdoshme. Ishit në DNA që situata do të ishte, pra do të kishte përmbytje, por sasia se sa dhe niveli për cilin flasim, kjo është pak e paparashikueshme, sepse ne dinim për sa tokë të përmbytur flasim. Sepse them pak që fatkeqësi të sidomos ka fatkesi që mund të paralajmërojnë, po dhe fatkesi që nuk mund të paralajmërojnë. Në rastin e fatkesisë së përmbytjes, përmbytja ta jep një farë paralajmërimi, sepse bën një farë parashikimi dhe ne bëjmë llogaritë tona në lidhje me kohën dhe do të thonë kohën e të periudhën e përmbytjes. Për shembull tërmeti është një fatkesi që nuk mund ta parashikojmë. Në këto kushte them që ne e kishim këtë informacion dhe këtë informacion ne kemi ndarë dhe kemi informuar të gjithë pushtetin lokal dhe institucionet qendrore, të cilat duhet të merreshin kanë marrë masat që këtë fatkesi ta provojmë me lehtësi, sa më me lehtësi. Ka masat e mjaftueshme. Patjetër, sistemi i mbrojtjes civile është unik. Sistemi i mbrojtjes civile është unik. Bazuar në ligjin 25 për mbrojtjen civile, i miratuar në vitin 2019, është sistemi i mbrojtjes civile është piramidë që do të thotë nga Këshilli i Ministrave dhe të gjithë institucionet dhe strukturat, përsa i përket mbrojtjes civile, janë të organizuara.